Ish deputeti socialist Spartak Brau ka lëshuar deklaratat të forta në emisionin Studio Live në Report TV, lidhur me protestën e dhunshme të mbajtur disa ditë më parë nga ish kryeministri Berisha dhe mbështetësit e tij në selinë e Partisë Demokratike. Brau tha se përveç Enke Lejda Libeaj, ditën e protestës ishin planifikuar të vriteshin 4 persona të tjerë, me styre deputetet Gazmend Bardhi dhe Ervin Saliani. Nuk ishte vetëm Ali Beu në listë, ishin edhe 4 të tjerë. Nuk ketë një vrasje në formën e goditjes mrapa shpine. Ashtu si që ka vepruar këtu e 30 vjetë Sali Berisha. Tërë mrapa shpine i ka goditur. Bardhi, Salinjasi, Gazmend Bardhi, Erdian Saliani, Erdian Saliani, edhe një dy tjerë. Brau tha se Berisha kishte si strategji që protestat të mos mbyllej pa viktima, gjë që sipas tij u duke qartë nga mjetet që disa nga pjesëmarrësit kishin marrë me vete. Madje sipas Braus, Berisha për të marrë vesh çfarë ndodhte në selinë e PD-s, kishte infiltruar një nga njerëzit e tij që bënte lojë të dyfisht. E blindoi. Kjo është e vërtetë. Po tash i thon pse e blindoi. Si se blindoi? Po Sali Berisha ka blinduar shpinën e tij. Më mirë se e njeh Basha, Sali Berisha nuk e njeh asnjëri. Më thënë një Basha, një edhe unë. Aty në grupin e Bashës apo tek ata kishte një person të infiltruar nga Sali Berisha, i cili bënte lojë dy fishe, nga njëra anë informonte Bashën, nga ana tjetër Sali Berisha. Ai e konsideroi korrekte edhe ndërhyrjen e policisë që sipas tij u shfaq në selinë e Partisë Demokratike në kohën kur u njoftua, duke menaxhuar protestën e dhunshme që mund të kishte precipituar më keq. Më thënë, ishte një tentativë për ngru shteti, brenda partisë tia. Do bëtë dhe batërdin, këta e di me siguri, po të arrinë dhe të futësh brenda, protesta dështoj, dështoj totalisht. Nga 20.000 që do vinin, ishin asë ishin 1.000, 1.500 vetë. Ajo shumica Sali Berishës do t'i duhet kur të vej mrapa hekurave. Por di që policia ka ndërhyrë në atë moment që u njoftua për ndihmë. Pa mos kishtë ndërhyrë policia në kohë aty, ata i kishin bërë plejata. Ish deputeti Brau, dikur një nga njerëzit e afër të ish presidentin Meta, tha se Lulzim Basha korri atë që kishte mbjell, pasi duhet a kishte përjashtuar me kohë Sali Berishën nga radhët e Partisë Demokratike.